që është pikërisht tema që ka të bëj me pensionistët, me prindrit tan, me gjyshrit tan. Do doja edhe një herë të uroja të gjithë të qytetarët e Kosovës për 17 shkurtin, për ditindjen e shtetit të Kosovës, për këtë ngjarje madhore, jo vetëm për qytetarët e Kosovës, jo vetëm për gjithë shqiptarët kudo në botë, por edhe ngjarje madhore për rajonin tonë, pasi pavarësia e Kosovës për vojt ishte një gur themeli shumë i fort për sigurinë dhe stabilitetin e rajonit tonë, që atëhere ngjarjet e jashtëzakonshme kanë ndodhur, që kanë të bëjnë me zgjerimin e NATO-s, përfshirë edhe vendin tonë dhe vendet tjera të rajonit, që kanë të bëjnë me procese historike të pakthyeshme të integrimit të europian, dhe është kënaqësi që të shohim në një kohë rekord, shteti miri i rajonit ka dëshmuar të jetë kampion jo vetëm në botë në judo, por ka treguar mbi gjitha që mund të jetë kampion edhe në rajonin tonë dhe në nivele edhe më të gjëra përsa i takon demokracisë funksionale në mënyrë të veçantë, përsa i takon zgjedhjeve të lira të ndershme, që janë një problem shumë i madh për vendin tonë, për Serbinë edhe për shumë vende të tjera në këtë rajon. Dhe Kosova ka treguar të jetë lider në shumë indekse që kanë të bëjnë me transparencën, me mirëqeverisjen, me përfshirjen sociale, gjë që tregon se ky është një shtet i suksesshëm dhe njëkohësisht të gjitha përpjekjet për ta dështuar këtë shtet përmes projekteve tinzare për ndryshimin e kufive, për ndarjen e Kosovës, për marginalizimin e saj, përmes të ashtu quajturit të Ballkanit hapur, kanë dështuar dhe do të dështojnë edhe në të ardhmen, ndërsa besojmë se Kosova do të vazhdoj të konsolidoj arritjet e saj dhe njëkohësisht të ketë vendin e merituar edhe në Bashkimin Evropian edhe në NATO. Atëherë çështja dhe tema për të cilën edhe një herë do të kërkoja vëmendjen tuaj, ka të bëjë me situatën të rëndë edhe dramatike të pensionistëve në të gjithë vendin, e cila ka ardhur duke përkeqësuar në veçanti gjatë këtyre 11 viteve të qeverisjes nga ana e rilindjes. Edhe nga konferenca e djeshme që zhvilluam me shumë drejtues të pensionistëve të shoqatave të ndryshme që mbrojnë interesat e tyre apo të invalidve, të punës e kështu me radhë, konstatuam edhe një herë disa tregues shumë kokfort që jo vetëm tregojnë përkeqësimin e situatës sociale, ekonomike dhe të kujdesit shëndetësor për pensionistët gjatë kësaj dekade që qeverisë rilindja, por i kosishtë tashmë kjo do tjetë temë kryesore për partinë e lirisë, për t'i dhënë në zgjidhje, edhe ligjore, edhe institucionale, edhe ekonomike dhe financiare, dhe për këtë do të shfryzoj gjitha instrumentat që ne kemi sot, dhe akon të tepër ato që do të kemi nesër në qeverisje në vëndit. Së pari, i tregues shumë kokfort është rritja e diferencuar e pensioneve kur krahasojmë periudhën 2005-2013 me periudhën e qeverisjes rilindjes 2013-2023. Kur krahason këto dy periudha, është e qartë se pensionet e pleqërisë në zonat urbane janë rritur 3.6 herë më shumë në periudhën 2005-2013 se sa në periudhën kur ka qeverisur rilindja 2013-2023. Po kështu, pensionet familjare në zonat urbane janë rritur 2.3 herë më shumë
në periudhën 2005-2013, pra para rilindjes, krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Ndërsa pensionet e pleqërisë në zonat rurale janë rritur 6.4 herë më shumë në periudhën 2005-2013, krahasuar me periudhën e qeverisjes së rilindjes 2013-2023. Ndërsa pensionet e invaliditetit në zonat rurale janë rritur 5.1 herë më shumë në periudhën para rilindjes krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Ndërsa pensionet familjare në zonat rurale janë rritur 3 herë më shumë në periudhën para rilindjes, pra 2005-2013 krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Njëkohësisht, një tregues tjetër është se çfarë ka mbuluar rritja e pensioneve në periudhën para rilindjes 2005-2013 krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Nga të dhënat e FMN-s, del qartë se në periudhën 2005-2013, inflacioni në 8 vite rezulton të jetë 20% dhe rritja reale ekonomike 40%. Dhe në këtë periudhë, rritja e pensioneve të pleqërisë në zonat urbane në 8 vite është 74%. Një rritje që ka mbuluar jo vetëm rritjen e çmimeve, por njëkohësisht ka përfshirë edhe rritjen reale ekonomike. Po në këtë periudhë, pra për 2005-2013, rritja pensionet pleqërisë në zonat rurale është 184%, duke te kaluar së bashku indeksin mesatar të çmimeve, përfshirë dhe indeksin e çmimeve të konsumit mallarve dhe të shërbimeve për pensionistët, dhe po ashtu ka përfshirë edhe rritjen reale ekonomike. Pra, ndërsa rritja pensionet pleqërisë zonat urbane 8 vite ishte 74%, para rilindjes, në kohën e rilindjes, është vetëm 25.6% përsa i takon zonave urbane. Ndërsa, përsa i takon pensionet pleqërisë fshatit, pra, nga 184% para rilindjes në 8 vite, është 36% në kohën e rilindjes, një përkesim dramatik. Dhe këto rritje në kohën e rilindjes të pensioneve nuk kanë mbuluar dot edhe indeksin e çmimit të konsumit të mallarëve dhe të shërbimeve të pensionistëve, jo më që të përfitonin pensionistët nga rritja reale ekonomike e vendit, e cila shkon vetëm për PPP-t, që kryesisht vidhen, siç e dinë të tërë. Sa duhet të ishte rritja e pensioneve të pleqërisë nga rritja e çmimeve, si dhe përfitimi i pensionistëve nga rritja reale e ekonomisë kombëtare? Në periudhën 2013-2023, për atë rilindjes, rritja e çmimeve të artikujve ushqimor dhe pije është 59.1%. Pesha e shpenzimeve gjatë sa kohë dhe sot për ushqime për pensionistët është për të ardhurat e tyre është 59%. Në këtë periudhë, indeksimi i masës së pensionit të pleqërisë do duhet të ishte rreth 40% për të mbuluar rritjen e çmimeve përfshirë të atyre ushqimore, kur ndërkohë indeksimi i pensionit në qytet është vetëm 25.6% dhe në zonat rurale është 36%. Qeveria gjithashtu do duhet konsideronte në rritjen e pensionit edhe rritjen ekonomike në periudhën 2013-2023 në masën 35.5%, gjë që nuk ka ndodhur. Pra, në total indeksimi dhe rritja reale e pensionit do duhet të ishte 75.5% në fund të vitit 2023 krahasuar me vitin 2013. E kjo do të thotë më konkretisht që pensioni pleqërisë në fund të vitit 2023, pra vitit që lan pas, duhet ishte në zonat urbane, pensioni mesatar i pleqërisë duhet ishte 26.000 lek e 332, pra 260.000 lek të vjetra në muaj, ndërko është 18.822 lek, pra 180.000 lek. Ndërsa në zonat rurale, sot pensioni pleqërisë do duhet ishte 14.477 lek, pra 124.000 lek në muaj, ndërkohë që është 11.239 lek, pra 110.000 lek. Pra, qeveria e rilindjes i ka borç secilit pensionist në zonat urbane mesatarisht në çdo muaj 7.489
lek. Pra 74.890 lek në muaj që i bie, si që e kemi parasysh, rreth 800.000 lek në vit, dhe po ta llogarisim për 10 vjet, 7-8 milion lek. Dhe në zëront rurale i ka borç 3.238 lek në muaj, pra 32.000 lek në muaj, ose 360.000 lek në vit, pra gati 3.5 milion lek të vjetra për këto 10 vjet çdo pensionisti në zona rurale. Përse? Për shkak të mos indeksimit të plot mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor dhe po kështu për shkak të mos llogaritjes në kompensimin e pensionistave për shkak të rritjes ekonomike të vendit nga e cila ata janë përjashtuar, pra nga përfitimi prej saj. Pensionistët tani jetojnë kushtet e varfërisë absolute, sepse vetë vlerësim Bankës Botërore për një person me të ardhur në ditë 6.85 dollar konsiderohet në kushtet e varfërisë absolute, dhe ne e dimë shumë mirë se gati mbi 90% e pensionistëve tanë janë në këto kushte për të mos hyrë në kategori konkrete, si që është, po themi, në zonat rurale, ku i pensionist merë 0.82 dolar në dit, apo i pension mesatar mujor familjar në zonat urbane, me 2.98 dolar në dit, e shumë e shumë tregues të tjerë skandalorës që të regoj një munges totale të kujdesit social ndaj tyre. Një indeks Kokfort i rëndësishëm është shkala e zvendësimit si raport i masës së pensionit në raport me pagën minimale në shkallë vendi dhe në raport me pagën mesatare në shkallë vendi që është përkejsuar në dëm të pensionistëve vit pas viti. Pra, në vitin 2013, masa e pensionit mesatar të pleqërisë qytet ishte sa 67% e pagës minimale, ndërsa në vitin 2023, masa e pensionit mesatar të pleqërisë qytet është sa 47% e pagës minimale. Pra ishte 20% më shumë për para 10 vitesh. Dhe ndërko, ishte në 2013 32% e pagës mesatare, dhe tani është 26% e pagës mesatare. Pra përsëri është një përkejsim në dëm të pensionistëve. Ndërsa masa e pensionit pleqërisë në zonat rurale ishte 34% e pagës minimale në 2013, ndërsa tani është 28% e pagës minimale. Një diferencë e theksuar e masës pensionit mesatar si dhe shkallës së vëndësimit krahasuar me vendet e rajonit tonë. Pra po krahasojmë me fqinjët, po krahasojmë me Kosovën, me shtetin më të ri të rajonit tonë që drejtohet nga shqiptar, apo. Po po krahasojmë edhe Maqedoninë që për fat mirë drejtohet përsëri nga një kryeministër shqiptar. Po krahasojmë edhe me Malin e Zi që është drejtuar për disa vite edhe Malizi me një kryeministër shqiptar, edhe pse shqiptarët atje janë në një pakic. Madje ngritja më e madhe pagave ka ndodhur gjatë asaj periudhe. Masa e pensionit në Shqipëri është 1.9 herë më e ulët se në Kosovë, pra gati 2 herë. Po për saksi, po e themi, 1.9 herë më e ulët se sa në Kosovë. Është 2 herë më e ulët se në Maqedoninë e Veriut. Është 2.4 herë më e ulët se në Serbi dhe është 2.6 herë më e ulët se në Malin e Zi. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë, pra duke bërë bashk urbane dhe rurale, në fund të vitit 2023 në Shqipëri është 163 euro. Ndërsa paga mesatare, bruto është 662 euro. Dhe shkala e zvendësimit, pra të pensionit, ndaj pagës mesatare është 24.5%. 24.5%. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë në vitin 2023 në Kosovë është 309 euro, nga 163 që kemi ne. Dhe paga mesatare bruto është 643 euro, ndërsa shkala e zëvendësimit kundrejt pagës mesatare është 48%.
24%. Nga 24%, 24.5 që kemi ne, ata e kanë 48, dy fish gati. Masa e pensionit mesatar të pleqëris në Malin e Zi në vitin 2023 është 425 euro. 425 nga 163 që kemi ne. Paga mesatare bruto atje është 1.800 euro dhe shkala e zvendësimit të pensionit ndaj pagës mesatare është 41.7% në raport me 24.5 që kemi ne. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë Maqedonisë së Veriut 2023 është 320 euro. Paga mesatare bruto është 886 euro, shkala e zvendësimit kundrejt pagës mesatare është 36.1% nga 24% që e kemi ne. Edhe në Serbi, në 2023-in, pensioni mesatar, masa është 390 euro, paga mesatare bruto është 1057 euro, shkala e zvendësimit pensionit ndaj pagës mesatare është 36.9% nga 24% që e kemi ne, 24.5%. Jo vetëm masa e pensionit, nivele minimale për të përballuar kostën e jetesës për ditë me ushqime e gjithçka që është përkesuar. Por në mënyrë dramatike, kujdesi shëndetësor është rënduar për sa i takon pensionistëve tanë. Dhe këtu nuk do të hyj në shumë detaje që i theksuam edhe dje, pasi dihet se që kanë hequr pensionistët domos gjatë pandemisë dhe problemet e reja që po ndeshin edhe për shkak të vetmisë dhe të emigracionit, dihet që kostat e banave dhe shërbimet e tjera shëndetësore nuk mulohen nga shteti dhe janë papërballueshme me këto pensione që përmendëm dhe shumë prej tyre sakrifikojnë dhe përkeqësojnë me shpejtësi shëndetin për shkak të pamundësisë për të blerë këto banë apo për të përfituar shërbime të tjera. Ndaj Partia e Lirisë dhe grupi ynë i ekspertëve shëndetësor dhe financiar kanë propozuar dhe jemi të angazhuar. 1. Përmbulimin e plot financiar të gjitha barnave që përdoren nga pensionistët dhe të përshkruara me recetë mjekësore. 2. Mbulimin e gjithë shërbimeve mjekësore dhe të infermerisë në banesë për të gjithë pensionistët me probleme shëndetësore dhe pamundësi për ta marrë shërbimin në qendrat e specializuara. 3. Dhënien e shërbimit mjekësor me prioritet për pensionistët për evitimin e pritjeve të gjata në qendrat shëndetësore apo në spitale. 4. Sigurimin e shërbimeve mjekësore pa pagesë për rehabilitimin dhe fizioterapinë për pensionistët me sëmundje invalidizuese. 5. Sigurimin pa pagesë të materialeve mjekësore të trajtimit pacientëve pensionistë në banesë, si dhe të artikujve mjekësor, paterica, karroca, shtretër ortopedik, që mundësojnë lëvizjen dhe pavarësimin jetësor të pensionistëve. Zbatimin e detyruar të protokollëve të geriatrisë në qendrat shëndetësore për pacientët pensionistë. 8. Jemi të vendosur të japim fund qëndrimeve dyfishta për njohjen e kontributeve të pensioneve për kontribusit nga ana e qeverisë shqiptare. Dhe lidhur me këtë çështje, ku dihet se qeveria jonë bën një standard dyfish që njeh kontributet nën 15 vjet të shqiptarve në rastin marrëveshje me shtetet e tjera, siç është edhe ai me Italinë, por që padrejtisht qeveria shqiptare përjashton nga skema e përfitimit pensional qytetarët tanë që kanë kontribuar brenda vendit tonë deri në 15 vite. Ndaj për t'i dhënë fund kësaj padrejtësie, Partia e Lirisë do propozoj së shpeti një iniciativë ligjore në parlament për ndryshimin e skemës sigurimeve shoqërore për të mundësuar gjithë atyre personave të cilët nuk i kanë plotësuar vitet e nevojshme të punës sipas ligjit të përfitojnë pension të pjesëm të pleqërisë pavarësisht se kanë më pak se 15 vite punë sipas kontributit të tyre. Politikat që do të ndërmerren dhe amendet ligjore që Partia e Lirisë do të propozojë për t'i dhënë fund një herë për gjithmonë diskriminimit të pensionistëve dhe grabitjes së qëllimshme të kontributeve të tyre në mënyrë që edhe ata të përfitojnë nga rritja ekonomike e vendit, janë pikërisht këto. 1. Indeksimi plot i masës së pensioneve duke llogaritur indeksimin mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor. 2. Indeksimi brenda vitit i masës së pensioneve në rastet e krizave apo pandemive për shkak të rritjes së shpejtë dhe të paparashikueshme të çmimeve. 3. Rritjen e pensioneve në raport me nivelin e rritjes reale ekonomike për ta bërë rritjen ekonomike gjithë përfshirëse edhe për pensionistët, dhe jo përjashtuese për pensionistët, siç ka qenë
deri tani që gjithë rritje ekonomike shkon për PPP-t. 4. Të konsiderohet i prioritet rritja e të ardhurave të pensionit për gjithë ato kategori që jetojnë në kushtet e varfëris në 6.85 dolar në dit. 5. Do të përfundoj strategia reformës pensioneve përfshi implementimin e shtyllës dytë pensioneve me qëllim të rritjes së masës së pensioneve. Dhe për këtë, Partia e Lirisë do ndërmarë këto nisma ligjore. 1. Do të propozoj një amendament në ligjën e pensioneve për i përfitim në përputhje me masën e kontributit të atyre punojnëve të cilët kanë kontribuar në skemën e pensioneve në më pak se 15 vite. Edhe sikur një vit të ketë kontribuar në skemën e pensioneve një qytetar, ai duhet të përfitoj për këtë kontribut që ka dhënë edhe për një vit të vetëm, jo më për 14 vite e 15 vite. 2. Do të propozoj një amendament në ligjën e pensioneve për ndryshim të llogaritjes indeksimit të masës pensioneve duke konsideruar rritjen e çmimeve të artikujve ushqimor. 3. Do t'i kërkoj gjykatës kushtetuese të gjykoj mbi shkeljen e ligjit të pensioneve nga qeveria për mos indeksimin e masës pensioneve në përputhje me ligjin përkatës në fuqi. 4. Do të kërkojmë pas vendimit të gjykatës kushtetuese për këtë çështje rimbursimin e plot të pensionistëve për shkak të mos rritjes së qëllimshme të pensioneve gjatë periudhës 2013-2023 nga ana e qeverisë së rilindjes. Tashmë Partia e Lirisë ka nisur një betejë pa kthim, që do të jetë betejë politike, parlamentare, ligjore dhe institucionale, jo vetëm për të mbrojtur në të ardhmen, por edhe për të rivendosur të gjitha ato të drejtat pensionistëve që janë mohuar deri më sot, duke garantuar jo vetëm mirëqenien e tyre, por edhe dinjitetin që ata meritojnë në të ardhmen. Lëmosh politika nuk mund të jetë politik e cila nderon çdo lloj qeverie dhe që shërben pensionistëve, këtyre njerëzve që kanë kontribuar kaq shumë për vendin në të gjitha periudhat. Faleminderit. Florida Mingla nga Zëri. Zoti Metan, në dokumentin e bërë publik edhe në media pas krimit të Federatës Opozitës, kemi vënë re se mungon firma e kreut e LSHK-s Tashamir Sheu, kreut të PDU-s Shpëtimi Drizi, edhe gjithashtu i Luzim Bashës. Çfarë argumenti nga dhënë tre personat në fjalë që nuk janë bashkuar me ju? Së pari, mua më është propozuar një dokument si kryetari Partisë Lirisë nga ana e Partisë Demokratike dhe ai dokument i cili është bërë publik, besoj se është shumë parimor dhe është në përputhje plot me qëllimet dhe me objektivat e Partisë Lirisë. Edhe unë nuk kam parë fare se kush e ka firmosur dokument, por e kam firmosur sikur se do të firmosja gjithçka që është pozitive, që i shërben përpjekjeve të përbashkëta për të rikthyer vendin në shinat kushtetuese edhe për të patur një demokraci funksionale që mbron dhe garanton të drejtat e gjithë qytetarëve shqiptar pikërisht nga arroganca e qeverisë që vjen për shkak të kapjes totale të shtetit. A është Federata e Opozitës nisja procesit të përgatitjes për zgjedhjet e vitit 2025? Dhe nëse po, mund të na spuloni më shumë për mënyrën se si do të vijë e përgatitur opozita, cili do të jetë hapi radhës? U besoj se këto janë çështje që janë diskutuar, janë çështje që do të vijojnë të diskutohen. Çështja e zgjedhjeve nuk është e rëndësishme thjesht për opozitën dhe forcat opozitare, është për çdo qytetar të Shqipërisë, sepse kjo braktisje e zakonshme që i ka ndodhur dhe i ndodh vendit të vjen edhe për shkak të tyre zgjedhjeve të dhunuara, zgjedhjeve të kapura, zgjedhjeve të trukuara, zgjedhjeve që pamundsojnë qytetarëve shqiptar të shprehin vullnetin e tyre dhe ikosisht që u vrasin shpresat për një të ardhme të sigurt të në një vend ku siguria juridike nuk ekziston më dhe sigurisht ku nuk ekziston më as siguria e pronës, as siguria e punës dhe as mbrojtja nga
arbitrariteti i një shteti që është ndruar në një band plaçkice. Edhe një pyetje tjetër. Mjafton besoj gjithë të dhënat që dhash për pensionistët për kuptuar se si janë grabitur në këto 10 vite pensionistët. Gati 7 milion lek i detyrohet kjo qeveri çdo pensionisti në zonat urbane dhe gati 3 milion lek i detyrohet çdo pensionisti në zonat rurale. Ku kanë shkuar këto lek? Të 700.000, 800.000 pensionistave? Është një hajdutri që ka shkuar në për offshore. Falë PPP-ve. Zoti Meta, me situatën që ndodhet aktualisht opozita, me zotin Sali Berisha të shpallur në grata dhe përballë një procesi gjyqësor, a është menduar që të ketë një emër të ri si kandidat për kryeministër, që ndoshta do të mund të kishte edhe në mbështetjen e rrugës Elbasanit? U besoj se është detyre e gjithë qytetarëve shqiptar të refuzojnë këtë qeverisje përjashtuese, bullizuese, intimiduese, ndaj tyre, plaçkitse ndaj tyre, treguesi që dhash për pensionistët janë shumë konkret, janë shumë kokfort, por kështu grabiten të gjithë qytetarët në këtë vend, në format nga më të ndryshmet, dhe përse takon opozitës, jam i sigur se çdo kandidat për kryeministër, pasi diskutim që do të ishte shumë i përgjegjshëm dhe do të ishte shumë më i suksesshëm se kryeministri aktual, i cili padyshim që u dhëheq vetëm në fushën e skandaleve dhe e dini që dje ka përfunduar dhe një gjyq ku njeriu kryesor që ai përdori për të shpallur në grata Sali Berishën apo për të shpallur hero të antikorrupsionit një gjyqtar që shkatroi procesin e ndërtimit të gjykatës kushtetuese për llogaritë rilindjes dhe këtë hero ndërkombëtar global të luftës kundër korrupsionit jo nuk e pam në agendën e fundit të vizitet të rëndësishme në Tiran, por e pam që Rilindja ta katandiste vetëm me 5 vota si kandidat për antar të gjykatës kushtetuese, sepse kështu e ka Rilindja, Rilindja i përdor, edhe pasaj i flak si limonat shtrydhur. Ndaj tjeni të sigurt që pavarësisht nga përpjeket e qeverisë të Rilindjes edhe të gjithë zëdhënësve të saj mediatik që ushqehen me parate inceneratorve dhe me parate PPP-ve, shumica të cilave janë hetim, pasi diskutim që ndryshimi në këtë vend do të ndodhë, edhe pse do të jetë një proces i vështirë, sepse përballë shqiptarët kanë një regjim mafios. Emri juaj, zoti Meta, është një opsion i mundshëm për të kandiduar si kryeministër në zgjedhjet e ardhshme? Edhe një herë. Emri juaj, a është një opsion në tavolinën e opozitës? Për sa i takon emrit tim, besoj se emri im do të udhëheqë Partinë e Lirisë, e cila në mënyrë pa diskutueshme jo vetëm do të jetë një ndër tre forcat kryesore politike në të ardhmen, por do të jetë faktor kryesor dhe katalizator për ndryshimin në vend. Unë e kam bërë të qartë dhe Partia e Lirisë e ka bërë të qartë se ne preferojmë një kandidaturë sa më gjithëpërfshirëse. Pse përsa i takon në të aftësive të mija si kryeministë, të janë provuar në 2 vite, tregusit e Shqipërisë kanë qenë tregusit ndër më të mirët përsa i takon në rritjes ekonomike, dhe sidomos kanë qenë më të mirët përsa i takon ritmeve të integrimit të europian në një kohë shumë të shkurtër, po këtu nuk jemi për të shpallur sfidat të tila, këtu jemi pikërisht për të shërbyer një procesi madhor, dhe u mendoj që
do të ekzistojë vullneti për të bashkuar të gjithë ata të cilët janë për t'i dhënë fund kapjes së shtetit edhe narkoqeverisjes dhe për këtë do të bëhen gjitha përpjekjet edhe nga Partia e Lirisë. Faleminderit. Ti ke thënë një herë çështjes së Federatës Opozitës. Nga dokumenti që firmosët u prodhua edhe një tryez ku ditën e djeshme një ndër çështjet ishte edhe thirrja për protestën e 20 shkurtit. Në deklaratën tuaj, por edhe në përgjigjet nuk pam një thirrje, nuk dëgjova një thirrje për protestën e 20 shkurtit. E mbështesni këtë protest, do jeni pjesë e kësaj proteste? Po besoj se jam shprehur edhe përpara që Partia e Lirisë mbështet çdo protest. Protesta është padyshim shprejeve të demokracisë qëtësi absolute ka vetëm diktatura edhe në Vareza, prandaj protestat i shërbejnë shoqërisë e bëjnë atë më të shëndetshme, e sidomos në kushtet e një narkoshteti, të një narkoqeverisje, zëri shqiptarëve duhet të dëgjohet, si shpjegohet që 50.000 apartamente në kryeqytet nuk paguajnë drita janë bosh, a më të ma shpjegoni? Si shpjegohet që rriten disa fish çmimet e banesave në kryeqytet, a mund të ma shpjegoni dot apo jo? I duhet 50 dhe 70 vjet një çifti të ri që të blejë një apartament në kryeqytet. Ndërko, 50.000 apartamente në Tiran nuk paguajnë drita, por çmimet e apartamenteve rriten në mënyrë të jashtëzakonshme. Si mund të ma shpjegoni ju këtë mbiçmim të lekut e këtë zhvlerësim të euros? Si mundet? Jetojmë në një regjim mafios. Prandaj është detyrë qytetarëve, sepse është kosto e tyre, çdo ditë që konformohen, çdo ditë që nuk reagojnë dhe padyshim është e përgjithësi opozitës në të drejtim. Kështu që ne kemi bërthirjen edhe dje në mbrëmje, unë kam bërthirjen për pjesëmarrje në 20 shkurt, duke kujtuar se dita e djeshme ishte edhe 2 vjetori i rrëzimit nga gjykata kushtetuese i vendimit parlamentit monist për shkarkimin e presidentit, një nga aktet më skandaloze në 32 vite të demokracisë edhe të pluralizmit, që ishte edhe dështimi në atë kohë i përpjekjes për të kapur çdo institucion nga rilindja. Rrëzim Basha, duhet të jetë pjesë e federatës apo jo? Shiko, unë nuk jam këtu për të përjashtuar askënd që ka vullnet, që ka dëshirë dhe që është i lirë të vendoset përballë narko qeverisë dhe narko shtetit. Kështu që isha sot tu me ju për të ndarë një shqetësim madhor për rreth 700.000, 800.000 pensionistë në të gjithë vendin që jetojnë në kushte shumica e tyre të miruara. Nëse i pensionist nuk ndihmohet nga fëmijët e ti jashtë vendit, apo qoftë edhe këtu, e ka të pamundur të përballoj edhe shpenzimet për ushqim, për mbijetesë, jo më për barna, për shërbim mjekësor, apo shërbime të tjera sociale. Është një dramë e vërtet për gjysmën e shoqërisë sonë, sepse ju dini se sa kemi mbetur në këtë vend, dhe kjo është një nga arsyet që instati ka kaluar gjendje blackouti. Prapë nuk e marrëm përgjigjen, alatët e kanë ftuar Bashën në një tryez ku ishit i ftuar dhe ju. Duhet jetë Lurzim Basha apo jo? Mendoj se çdo njeri që ka dëshirë të përballet me regjimin është i mirë pritur në të tryezë, po ju mund të pyesni iniciatorët të asaj tryezë, sepse unë nuk kam qenë iniciator i asaj tryezë, pavarësisht se kam qenë edhe jam gjithmonë për bashkimin e gjithë forcave të
të vërteta opozitare, dhe vetëm kaq, por për përfshirje sa më të gjerë të gjithë shoqërisë sonë në një përpjekje që nuk ka të bëjë thjesht me largimin e Edi Ramës, por me largimin e një regjimi mafios. Ua them edhe një herë tjetër. 50.000 apartamente në Tiranë nuk paguajnë drita. Jam bosh. Po ju e dini se si janë çmime në Tiranë? Si janë rritur? Si rriten këto çmime? Si shpjegohet? A keni parë kursin e euros që ka falimentuar tërë ato biznese? Vetëm në janar janë mbyllur 5.000 vende pune? Si shpjegohet kjo? Cila ekonomi po rritet? Keni parë se sa çfarë eksportojmë ne? Ekonomia e miellit po rritet. Edhe një pyetje të fundit. Një ditë para se sekretari i shtetit Antony Blinken vinte në Tiranë, ju e keni quajtur këtë vizitë të zakonshme. Por sot mes rreshtave e quajtët një vizitë të rëndësishme. Zoti Blinken shmangu nga agenda ti opozitën. I pyetur për këtë fakt, tha se kishte marrë mjaftueshëm nga ajo nga personat që kishte takuar dhe nuk kishte nevojë që të dëgjonte edhe opozitën për të kuptuar realitetin Shqipëri. Pse Zoti Blinken nuk preferoi që të takohej me asnjë prej aktorëve të opozitës? Si e komentoni këtë zgjedhje? Ni, së pari, nuk kam bërë agendën e sekretarit shtetit, ai e ka bërë vetë atë agendë, edhe ja kanë bërë ata që ka bashkëpunuar. Së dyti e kam konsideruar vizitë zakonshme në kuadrin e faktit që tashmë nuk është çudi që Shqipëria të vizitohet nga një sekretar shtetëve. Është bërë tashmë tradit, ardhja sekretarëve të shtetit, aq më tepër për që jemi bërë edhe një vend i NATO-s antar prej kosh. Pa dyshim që vizita historike ishte vizita e sekretarit Becker, sepse ishte vizita e parë pas 50 vitesh izolimi, apo jo. Pa dyshim ishte historike vizita e sekretares Albright, jo se në atë kohë isha unë kryeministër, por për arsye, sepse ishte krijuar një pauzë për vizitat të tilla dhe që për fat keq edhe gjatë krizës Kosovës, kur Shqipëria mbajti peshë të jashtëzakonshme, asnjë zyrtar i lartë amerikan nuk arriti dot vizitonte Shqipërinë. Pra u zhbllokua për shkak të angazhimeve të menjëhershme të Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit, një komunikim i këtij niveli. Pa dyshim që vizit historike ishte e Colin Powellit, sepse firmosi këtu dhe pata dhe kënaqësinë të firmosja bashkë me të kartën e Adriatikut, së bashku edhe me Maqedoninë, së bashku edhe me ministrat e jashtëm të Kroacisë, edhe ishte kjo kartë e cila qeli rrugën antarësimit NATO të Kroacisë, të Shqipërisë, edhe të vetë Maqedonisë, e cila u vonua vetëm për shkak të emrit. Pra, të gjitha vizitat kanë rëndësinë e tyre në kontekstin e tyre dhe sigurisht që krye vizita e vizitave është ajo e presidentit Bush, sepse është i vetmi president amerikan që në detyrë ka qenë në Shqipëri, por ajo është historike vetëm për këtë arsye, vetëm për këtë arsye. Por ajo padyshim që është historike edhe për shkak të faktit sepse ai në Shqipëri në konferencë shtypi shpalli praktikisht edhe pavarësinë e Kosovës. Kështu që këto janë të gjitha tashmë vizita historike, padyshim edhe Kerryt e Pompeos edhe shumë vizita të tjera. Natyrisht që kjo vizitë ka në një defekt vogël që nuk është ky se nuk u takua me opozitën, sepse mbaj mend edhe kur ka qenë sekretarja Albright këtu nuk është takuar me opozitën. Ajo është një zgjedhje që varet nga vetë koha e nga rrethanat, nuk ka asnjë rëndësi për këtë, por Edi Rama nuk rrit dot pa i bërë në incent çdo vizite. Siç shpiku gjoja vjedhjen nga shqiptarët orës presidentit Bush gjatë vizitës ti
në Fushkruj, ju mbani mend shumë mirë, për të errësuar dhe eklipsuar rëndësinë e kësaj vizite, edhe këtë radhë shmangu nga agenda me sa duket takimin e sekretarit me heroin e antikorrupsionit të dekoruar prej tij, sepse kishte me sa duket shqetësimin se një takim apo një foto e tillë do të eklipsonte vetë Edi Ramën nga kjo vizitë. Po këto janë gjërat pa rëndësishme në marrëdhëniet midis dy vendeve që janë tepër të rëndësishme dhe kanë tashmë një traditë jo vetëm prej 30 e ca vitesh, por do të kenë edhe një të ardhme edhe për 100 vitet e tjera dhe shumë sekretar shteti dhe shumë president do të vizitojnë Shqipërinë të ardhme, jam i bindur për këtë. Faleminderit.